Kritika adresohen edhe ndaj opozitës. Me një qeveri arrogante, me një qeveri që ka fat. Kështë kështë që vjenë spitalë, të dipost të një sinet. Finansave nuk e donë asë partia e vetë. Nënë në që din komaran, ajo kune mova. Më dëtë me kanë Abdullah Hoti në një partit të dhe që nga primjerë. Sot në podcast kam të ftuar një hoqë të zeshëm, shumë të zeshëm që promovon tolerancën, lufton me tërë qenin e tij kundër dhunës në familje, kundër dhunës ndaj grave. Hoqë Enes Goga, mirë se erdhe në InFocus. Faleminderit që këtë dhenë, mirë se u gjej. Po du me nisë me këto rastet e fundit, dy gra që u vranë brenda pak ditësh Kosovë. Të rasti pejes, të pamë që ishe edhe në ceremoninë varrimit, edhe patë një fjalim shumë emocionus, edhe shumë domethënës. Faleminderit. Bismillahirrahmanirrahim. Pas falënderimeve ndaj krijuesit fuqiplot dhe salavateve ndaj pejgamberit tonë të dashur Muhammed Aleyhisselam, edhe një herë me lejoni të ju falenderoj për mundësinë që na keni dhënë. Ju uroj sukses juve dhe gjithë bashkëpunëtorëve tuaj. Po më vije keq që kemi rastin e parë të bashkëpunimit për një temë kaq të ndihshme, për një temë kaq të dhimbshme. Siç edhe ju e thatë më herët, për fat të keq brenda një jave ne mbar opinioni u tronditëm jashtëzakonisht shumë, fillimisht me privimin nga jeta asaj vajze stre 21 vjeçare në Therizaj dhe pas pak ditëve edhe rasti i motrës tonë në pej, Gjuljeta Ukelës, e cila po ashtu u privua padrejtisht nga jeta. Ne shkelzen, fillimisht më lejoni të ju jap edhe një informacion, çfarë ka ndodhur sot në ditën e premte në mbar territorin e vendit tonë. Ne dje kemi pranu një qarkore prej Bashkisë Islame të Kosovës, respektivisht nga Kabineti i Muftiut, ku të gjithë imamet, gjithandej Republikës tonë, sot në ditën e premtë, në ligjëratën e ditës së gjumë, të gjithë kanë ligjëru kundër dhunës e cila në kohë të fundit po shprehet ndaj femrës. Prandaj, është kërku një mobilizim i gjithë anshëm, i gjithë akterve në shoqëri, në këtë rast të gjithë imamet, ju kanë drejtu gjematlive, dhe besimtarve që kanë qenë prezent, sot më shumë se 850 xhami, ku temë kryesore ishte të luftohet dhe të parandalohet dhuna kundër femrës. Për fat të keq, në kohë të fundit, në këto vite të fundit, jemi dëshmitar të këtyre kronikave të zeza, dhe me të vërtet, çdo lloj dhune është irrituese. Mirë po ne tani kemi kalu në një stad më të avancuar për fat keq, prej dhunës kemi kalu në një dhunë ekstreme, ku pastaj ajo dhunë ekstreme ka të i kalu të gjitha kufit dhe kemi ardhë deri në një moment ku njerëzit i japin vetës të drejtën, i japin vetës të drejtën që t'i privojnë të tjerët nga jeta. Në mësimet fetare të cilat burojnë nga Kurani famlart, dhe mësimet e ndriturat të dërguarit e Zotit, profetit Muhammed a.s., vrasja është krimi më i rëndë. Nuk ka ndonjë krim më të rëndë se sa vrasja. Kurani e thot në mënyrë decisive, nëse dikush guxon me privu nga jeta pa të drejtë një person tjetër, atëherë ai ka bën një krim i cili është i barabartë sikur me vra mbar njerëzimin. Dhe kur ne provojmë edhe angazhohemi të gjithë si shoqëri që t'i edukojmë të rritë dhe të reja tona mbi këto premisa, nuk është vetëm kjo premisa e vetme që ne duhet t'i edukojmë të rritë dhe të reja tona. Nuk është vetëm edukimi fetar, ai cili neve do të na ndihmon edhe në parandalimin e dhunës apo edhe në kurimin e këtyre problemeve, ngasë ka edhe shumë elemente tjera. Nuk janë vetëm hoxhallar dhe prisat fetar të cilët duhet ta ngrisin zërin.
është një numër i aktorëve në shoqërinë tonë të cilët duhet të angazhohen, të mobilizohen, duke filluar nga familja, shkëlqen. Në familje. Me shkas të kemi ftu edhe deshta me fillu këtë intervist me një mesaj. Me një mesaj përshkak se ju keni gjemot, ju keni një influencia zakonisht të madhe dhe me dhonë një mesaj, me dhonë një kontribut, si që të ceket edhe ju, të gjithë nga pak që ne me eduku një shëqëri që duhet me konë, edhe tolerante edhe duhet me u eduku, që vrasja po na trëndit të gjithëve, pavarësisht kudo që po ndodhë. Gjithë shumë i mirë për i bashkësisë islame, që me fillu në të gjitha gjamit e Kosovës, me u ligjeru për këto tema, edhe me bo thiri për tolerancë, me eduku njerëz, me eduku besimtarët, me eduku këtë qytetarë që kjo rrugë nuk në qanë asonë. Shkelzen, kjo nuk është hera e parë që Bashkësia Islame e Republikës Kosovës për problematikat ndryshme që neve po na shpërfaqen, mobilizon gjithandej punëtorët e saj, gjithandej imamët, hoxhallarë të nderuar për ta ngritur zonin dhe për të kontribuar me këshilla, për të kontribuar me tematika të ndryshme, për të ngritur vetdijen, për të ngritur mentalitetin edhe mendsinë e popullit tonë dhe shoqërisë tonë. Kisha dashur të shkurtimisht edhe pak të ndalem nëse më lejon kur jemi tek çështja e statusit të femrës. Është interesant mësimet e Kur'anit, tani unë po flas nga ajo çfarë unë jam i profilizuar. Dhe edhe njëherë dëshiroj ta potencoj dhe nuk dua të keq kuptuam, jo vetëm feja na ndihmon në parandalimin. Ka edhe shumë instrumente tjera të rëndësishme. Shteti është, edukimi familjar është. Mirë po, tani unë dëshiroj të fokusohem pikrisht tek edukimi i nevojshëm dhe i mirëfillt fetar, i cili është një themel shumë i rëndësishëm. Pikrisht këta kësha dasht me dëgju hoqë, libri i shejt, qysh e interpreton tolerancën familje, rolin e gruas, që të harmoninë në familje, në shoqëri, domethënë libri i shejt që i uzon të gjithë besimtarët. Që ky duhet të jetë mesazhi se ndoshta pajtohemi që shpeshherë edhe këto interpretimet e gabune. Mund të kemi pasojë. Ose keqdashës, jo rrallë herë po diskutohen në këtë shoqëri, që po lidhen me x hoxhallar që ndoshta po bojnë edhe nëzitje ndaj... Ju keni prek disa tema komplekse. Fillimisht po mundona të flasë në kuptimin e përgjithshëm dhe të përmledhi disa parimje të rëndësishme saj përket Kur'anit, famlart, si në mëson ne t'i qasemi familjes, edukimit të mirëfillt, tolerancës brenda familjes, kujdesit ndaj familjes e kështu me radhë. Fillimisht Kur'ani dhe mësimet e pejgamberit na mësojnë se familja është institucioni më i rëndësishëm. E dyta, familja është e shejtë. E treta, burri dhe gruaja, respektivisht bashkëshortet, janë të dytë të barabartë dhe janë përgjegjës në kontributin e tyre në ndërtimin e mirë fillt të një familje të shëndosh. Asë njeri prej bashkëshortëve nuk ka përgjësi ma shumë se sa tjetëri. Burri dhe gruja janë sikur se dy duart. Të dy duart japin kontributin dhe janë në funksion të njeriut. Dhe ndë njëherë njera dorë krynë shërbime më shumë se dora tjetër. Mirë po, të dy duart janë në shërbim të njeriut dhe të mirës e përgjithshme. Kur jemi tek femra, kur jemi tek gruaja, pavarësisht prej statusit që ajo mund ta ketë në shoqëri, se femra gjatë jetës kalon nëpër disa statuse. E fillon statusin si vajza e dikujt. Pastaj dikur bëhet bashkëshortja e dikujt. Pastaj më vonë bëhet nana e dikujt. Është motra e dikujt, është halla, është tezja, dikur më vonë bëhet edhe gjyshja e dikujt e kështu me radhë. Në cilën do pjesë të jetës, statusin që e ka femra, Kur'ani familjar dhe mësimit e pejgamberit na japin porosi të pa kompromista që ne duhet t'i kemi në konsiderat për femrën.
përzojmë, femna sinon, femna sinon është qenja më e shejtë e mundshme. I dërguar i Zotit thëtë, gjenneti është poshtë këmbëve të nënës. Qysh mundet me, qysh mundemi ne me e kuptu mënyrë më të shejtë nënën, sësa kur ti thuash, gjenneti është poshtë këmbëve të nënës. Ose ka anë njëri edhe i ka thoni të dërguarit e Zotit, kush është ai njëri në këtë botë që meriton kujdesin më të madhin, thëtë nana jote. Thëtë kush është pastaj, thëtë nana jote, pastaj nana jote. Nëse e marim pozicionin e femrës si vajzë, vajza e dikujt, i dërguarit e Zotit thëtë nëse dikujt Zotit ja falë tri vajza, aj ato i rrit, i edukon, deri sa ato të bën të Zotit e vetes dhe martohen, thëtë ata prende kanë fitu gjennetin. Një grua një herë tha, po nëse mu mi ka falë Zotit dy vajza, jo tri, dy, a është bonusi njëti dhe për dy vajza? Tha po dhe për dy vajza. Ta shqe që shke zënë, çfarë thirrje fuqishme është kjo, kur dikuj Zoti ja fal dy vajza apo tri, apo katër, dhe sa rëndësi të madhe ka një bonus i tillë dhe një nxitje e tillë, që nëse ti kujdesesh për ato vajza me dashuri, me përkushtim, i edukon, i rrit, kujdesesh, derisa ato të bën zojat e vetes dhe martohen, e ke gjennetin, dhe sa kontribon kjo më liru ne prej asaj mendësis, kur dikush i prishet qefi, e që besa i prishet edhe zemra, pse Zotë ja ka falë vajzën e jo djalin. A përshet e më thonë, Islami dëshiron me na liru prej mendësivit e tila. Nëse e marim femnen nga pozicioni si bashkëshorte, si bashkëshorte, i dërguar e Zotë i thëtë maj miri prej juve, maj zgjedhiri prej juve është a i cilë është maj miri për familjen dhe fëmijët e ti, për gruan dhe familjen e ti. Dhe thëtë, nëse ti dëshiron me qenë i zgjedhur të Zotë, fillimisht ti duesh me qenë shembul dhe duesh me qenë i dashur e i përkushtuar për gruan, për gruan tënde edhe për fëmijët e tu. Qysh ka mundësi, Hoxh, vajzat, gratë, nanat, gjyshet tona me këtë lartësim që jepin mësimit e librit shajt, ne prapë kemi paragjykimin shëqëri. E trajtojmë gruan si rabi shpisë, nuk e trajtojmë barabartë, që kemi etiket paragjykime ndryshme, që qysh mundet me ndodhë nëse gjithë këto mësime janë të mira, janë të shajta, janë vlerësime. Që ka mundodhë në praktikë? Që pëndodhë në praktikë? Shkelzen, ne shumë herë edhe vrasjet e fundit që pëndodhim, për fatë kesh dhe urojtë më sketë më korë vrasjet e tila, këto janë pasojat. Ne duhet kthehemi të shkaqet, jo të merremi vetëm me pasojat, po të kthehemi të shkaqet. Tash unë disa herë e thash edhe njëherë dëshiroj ta potencoj fuqishëm. Shkaqet janë të shumta, janë të ndryshme. Nuk janë vetëm shkaqet mungesa e edukimit mirëfillt fetar. Po kthehemi tek familja. Familja është shkolla e parë për çdo gjë. Nëse një fëmijë prej moshës fëminore të hershme, është rritë dhe ai e sheh se si prindi sillet në mënyrë pa të dinjitetshme me nanën e tij. Kërkoj ndjes. Nëse ai prej vajzdis e sheh se si baba e shon nanën e tij, ai brymoset me këtë mendësi. Allah na rujt, s'po përmendi shembuj më ekstrem, nëse fëmia e sheh se si prindi mbi nanën e tij ushtron dhunë fizike apo dhunë psiqike, apo përdor shprehje vulgare ofenduese. Që po ndodhin shumë hoj, na sot jemi të tretu. Atëherë shkelzen ai fëmijë, ai djalë dhe ajo vajzë. Brymoset edhe karakteri dhe personaliteti i tij formohet mbi këtë mentalitet. Në të kundërtën, nëse fëmijët e shohin se si baba e nderon nanën e tyre, se si ata e çojnë një jetë bashkëshortore për plot lumturi e harmoni, se si ata duhen, se si ata kanë respekt. Kur ai një fëmi, në momentin kur se është e pamundshëm brenda jetës bashkëshortore, mos ketë ka pak fërkime, mos ketë hatërmbetje, mos ketë edhe ndonjë idhnim edhe ndonjë cikrim të vogël. Mirë po, fëmijët që s'janë mësuar asnjëherë me i pa prindët e tyre në atë gjendje, atëherë ata habitin. Prandaj, ne duhet të bëjmë kujdes shumë të madh dhe fillimi, starti fillon nga familja. Fillon nga familja. Nëse këtu kemi qalu, atëherë fillojnë problemet. Pastaj, kthehemi tek shkolla.
të niveli arsimimit, tek rruga, tek lagja, e deri tek institucionet tona shtetërore, të ato të sigurisë dhe të drejtësisë. Kisha pas dëshirë të shfrytëzoj këtë podcast me ju, dhe njerëzit të cilët punojnë në institucionet e drejtësisë, letitudën Zotit, letë kenë për kushtimin e duhur, është shumë e rëndë nëse krimi fshehet, është shumë e rëndë nëse krimi minimizohet, është shumë e rëndë për ca të mira materiale të jetës kësaj bote, dikujt i bëhet pa drejtësi. Nëse një nën edhe një bab është privu nga jeta fëmija i tyre, e nëse drejtësia nuk vije në vend, atëherë ne, ata prind, që është privu nga jeta fëmija i tyre, ne i kemi vëra edhe për të dytën herë. Ata prind, e kanë fjalën institucionet e drejtësisë. Nuk duhet të ketë neglijencë, as nuk duhet të ketë korrupsion. Mirë po, duhet të instalohet e të kërkohet drejtësia pa mëshirë. Edhe nëse është pak e shtrëngume drejtësia, ka masa rigoroze, ja vlen deri sa në një kohë të qetësohemi dhe të mos na përsëriten rastet të tilla, e pastaj ndoshta kthehemi prapë në normalitet. Për faktin se diçka duhet me ndalë këtë shoqëri, diçka duhet me të ndalë. Hoqë pajtohem plëtsisht që janë një sërë faktorës që e binë, ndoshta që kjo kultura, edukata, qysh jemi rritë, qysh jemi eduku, ata që potencu që një fëmi kur rritët të e pa, babën të e ushtru dhundaj nanës, ose të e fy, lezit ndaj motra, të e fy, të e anena, nuk ka se qysh banë ndryshe, edhe këto i kemi pasojat. Po du me u këthy prap të të prisit fetar. A në ty ba mjaftushëm hoqë, edhe ka shpesherë keq interpretime të hoxhallarëve, saj përket trajtimit kësaj teme. Derisa edhe libri shejt e vlerëson me shkallën më të lartë, nanën, gruën, vajzën. Kemi dëgju shpesherë hoxhallarë që e interpretojnë në mënyra në mënyra tjera. Ndoshta edhe në nivelin e mënyrave të vrashta, ato që e potencova më herët, që gruaja është rob i shtëpisë, që gruaja duhet me dëgju, që gruaja duhet me kohën në shtrunë, që gruaja duhet me u bind urdhrave të burrit. Sigur e kufizon shumë hoxhallar në interpretimet e tyre në fjalimet e tyre para xhamatit tingëllojnë në kësi forme. A ka një keq interpretim të hoxhallarëve sa i përket kësaj teme? Në ato që thot Unë e shkezen tani tash do t'jem pak i rezervuar për dy arsye. E para, tani... Spot ngushtoj me pol me emë në hoqë, po a duhet me pasë edhe vetë kritikë këtë pjesë, që në dharë një kontribut matë madhë edhe hoxhallarë të tjerë në këtë dhe. Jo, pa tjetër e kam obligim me japë një përgjigje për balë këti opinionit që ju e paraqitet më herët. Po du me i përmen dy arsye. E para, unë vetë jam hoqë, njëni prej hoxhallarëve, dhe tani me duhem të jem më shumë objektiv se sa subjektiv. Me sa unë kam informacion, unë nuk një kolegë hoxhallarë, cëllet kanë interpretimet të tila, nuk po garantoj. Mirë po, me sa një gjithë andej kolegë të nderuar hoxhallarë, të gjithë japin një kontribut shumë pozitiv në këtë sferë. Vetë fakti se 99% hoxhallarëve, tash po du mi përmend disa argumente, kanë jetë të lumtur edhe harmoni bashkëshortore, nuk janë të divorcuar, jetojnë bashkarisht me gratë dhe fëmijët e tyre. Kjo të regon se ata praktikisht kanë arrit me gjetë atë rrugën e duhur të harmonisë dhe lumturisë për të ndërtu një familje të shëndosh. Kjo e para. E dyta, hoxhallarët në vazhdimësi bëjnë përpjekje për të thirë gjematin, për të këshilu gjematin. Më pastaj ka hoxhallarë shumë të respektum që janë shumë aktiv në parandalimin e zankave, edhe divorceve, edhe pajtimeve, ka hoxhallarë që japin një kontribut të jashtëzakonshëm këtë sferë. A mund të ketë edhe ndonjë interpretim
po themi më rigjid, më të ngurt, edhe mund të ketë. Mirë po, nuk besoj që ka hoxhallar që deri në këtë mos mund të kenë interpretime të tila rigjide, e pastaj prej interpretimeve të tila të derivojnë edhe raste të dhunës. Nuk besoj. Ta është qashtja e mentalitetit, ta është qashtja e mentalitetit. Është shumë interesante njeri u ku jeton, ku është lind, ku vepron, ndoshta dëshira mund të jetë ndryshe, rrethonat, edukimi familjar, vendi ku ka jetu, prej ka vjen, shkolla ku ka mësu, të gjitha këto janë elemente që e formojnë personalitetin e njeriut. Ajo çfarë unë dua ta them edhe njëherë fuqishëm, është se mësimet e Kur'anit dhe mësimet e pejgamberit asem, asnjëherë nuk e shtypin femrën, asnjëherë nuk lejohet merrni në mendje. I dërguari i Zotit thotë, kur të servohet ushqimi, mos i nxjerrni asnjëherë paknaci ushqimit, si thotë populli, mos i nxjerrni kajde. I dërguari i Zotit asnjëherë nuk i ka nxirr behon e ushqimit. Nëse ka pas oreks edhe ja ka kujt ushqimin, e ka përdor. Nëse s'ka pas, e kalon. Tash kjo është shumë interesant tek ne. Shumë herë ndoshta ne jemi kënd të padrejt ndaj nanave tona. I kemi nxjerr probleme, nuk na ka kujt ushqimin, i kemi bë fjalë. Kjo është e papranueshme. Kjo është e papranueshme. Domthonë të gjitha premisat janë që ne duhet të jemi bashkpunues. Burri dhe gruaja janë bashkpunëtorë mes vete, bashkpunues. Për shembull, i dërguari i Zotit sallallahu alejhi wasallam është gjithmonë ka qenë i gatshëm edhe rreth punëve të shtëpisë që ka pas nevojë. Kur ai ka pas kohën edhe mundsinë, ju ka gjend familjes së tij rreth punëve të shtëpisë. Unë tani konkretisht po ju them pa modesti, mua fare nuk më vjen turp në shtëpinë time, ndonjëherë edhe e pregaditi kafën e mëngjesit së bashku me gruan time. Dhe e bëj me kënaqësi. Rreth kuzhinës nuk jam i shkallët, më vjen keq. Mirë po, rreth gjërave të tjera sa herë ka nevojë, unë i gjindem, pasi që unë nuk kam pas fatin të kem vajzë, i kam vetëm dy djem. Nuk kam qenë me fat ta kem një vajzë. Prandaj mira materiale i drejtës në pronë. Edhe kjo temë që diskutohet po, shumë. Po, madje unë ju kisha sugjeruar juve ta trajtoni që sa bukur se ndoli prej mendjes. Një prej problematikave të asaj mendësisë së gabuar që është e shtresuar në popullin ton, e që ne duhet ta provojmë ta ndryshojmë, është e drejta e trashëgimisë së vajzës. Mua më vjen keq dhe tani dua ta them një gjë këtu tek ju, sigurisht ndoshta edhe do të bëhet lajm. Unë dyshoj që krejt ata zotri dhe ato zonja që dalin në për TV tona dhe që avokojnë dhe flasin që t'u ipet e drejta trashëgimore femrës, unë dyshoj që ata vajzave dhe motrave të nuk ju ka një apisin. Dyshoj. Dhe këtë e them guximshëm. Të lutëm para 1500 viteve, Kurani kërkon nga ne mënyrë urdhërore që vajzës t'i ndohet hise e saj. Ne, deri para pak viteve, nëse motra ime kishte me kërku, unë nuk kam motër. Prap nuk kam qenë fatlum. As kam vajzë, as kam motër. Jemi tre vlazën, i kam dy djemë. Mirë po, nëse motra ime kishte me kërku hisën e babës së saj, sa dhe është trashëgimtare e prindve të mi, sikur unë që jam trashëgimtar, atëre unë me vlazët e mi do ta kërcnonin. Nëse ti vetëm edhe një herë e kërkon të drejten edhe hisën tënde, ti s'ke me armë këtu në këtë shtëpi të vlazit. Kjo është e papranueshme. Unë e di që në aspektin ligjor këto viteve të fundit është punu pak, është ndryshuar ligji. Edhe po bën përpjekje. Mirë, po, thatë, mirë po, prap ka hile. Prej hoxhallarëve të vlerësoj për mirë po, prap guximin shke... edhe këto që e thoni të mënyrë të drejtë për drejtë. Mirë po, prap ka hile. Po pak hoxhallari dëgjojmë duke thënë këto, duke bëu thirrje që po secili jo shkelzen, unë ta them tani nuk kam armë apo avokatin kolegë të mi. Jo, ne po mundona me nxjerr sa më shumë mesazhe të mira, po, mirë po, besëm shumica hoxhallarëve me çka kam pas unë në rastin me i dëgju, bëjnë thirrje që vajzës të ipet e drejta e saj trashëgimore. Vajza ka të drejtën e saj trashëgimore tek prindët e saj. Sikur se djemt
domethën pse djali e ka të drejtën me trashëgu prindin, mm-hmm. e vajza nuk e ka të drejtë, pse ajo martohet, po në rregull, këtu në rregull, ajo martohet, po ajo e ka të drejtën e trashëgimisë saj tek prindi. Mos haro tek çështja e këtyre problematikave që po na ndodhin këtu në fundit, është edhe një problematikë tjetër që shumë vajza për faktin se nuk kanë pas fat në jetën e tyre bashkëshortore. Mm-hmm. Ndoshta detyrohen me duru edhe me mbyll syt edhe me ul kokën, me i duru ato të cilat nuk durohen për faktin se nuk ka ku të kthehet. Ndoshta njerëz të shtëpisë saj ja kanë mbyll derën, por mos më thon e kërcënojnë. Na po flasim rrethana të arsyeshme, se divorci nuk mund të ndodhë në rrethana të parësishme. Do të shpëtojnë ndoshta gjithë jetën, do të më durojnë të jesin viktima të shtypme. Ndërsa në rrethana të arsyeshme, në rrethana normale, vëllezërit e saj do t'i thojnë urdhëro ti motra jon, urdhëro ti ke shtëpinë tënde këtu. Po nëse ti kimi jap hisën e saj, s'ka nevojë ajo me ardhë të këvlaznit, po e ka hisën e saj, edhe pastaj shërbet me ato që është e drejta e saj, edhe pasuri e saj. Mendoj që kemi shumë gjëra, mos harosh, kezen se ky problemi i trashëgimis është i shtresuar edhe prej kanunit lek dugazinit, edhe problemet e martesës, edhe problemet e shtypjes të femnes, edhe problemet e divorcit, krejt këto në kanë ardhë prej ati kanuni, fam keq. Se s'po më rrim me ndryshu. Po është problematike, mëre, shkelzen është problematike që ne jetojmë në shekullin 21. Nësë ajë kanon dikur pas ka qenë i famshëm, dhe dikur pas ka zgjidh probleme, sot, kur ne në kohën tonë moderne, në kohën e teknologjisë, në kohën e gjykatave, në kohën e institucioneve, në kohën e librave, në kohën e çdo gjë që çka të intereson ty, pse ne duhet të jemi prej dhe viktim, të lutem, s'po du të dalë prej temës, mi e po si rjedhoj e këti kanoni famkeq, ti i ki në qarku në Shkodrës, afer 900 familje në të ngujuara, që vazhdojnë në shekull 21, për fat të keq, ta menagjojnë ato problemet e tyre, i menagjojnë në bazë të ati kanonit. Unë në bashkësi islame, e dini, unë punoj kërë imam në bashkësi islame të pejesë, neve na vinë shumë herë në bashkësi islame edhe për divorcet, edhe për mosmarrveshjet bashkëshortore. Dhe unë habitem me njerëz kur i thirën tek disa pleq, thot, jemi ulën odë pleq, cilët pleq. Kërkoj ndjes, unë, respekt për gjithë, nuk e kam me askend. Edhe ata dikur kanë jep kontribut. Mirë, për cilët pleq? Qëfar ekspertize kanë ata me bo ndarjet të tila? Ndarjet drejtësisë. Pastaj me caktu tarifa ku ta di une, kjo është e papranueshme. A ka hala... Po për fat keq, po si jo, më vjen keq. Madje unë habitem edhe për disa kolegëve të mi, që pranojnë me qenë prezent, prezencën aty në pleqve, nuk dua ta fy askend. Mirë po, unë jam i prerë personalisht, në një mos ma veshje t'il, nëse dikush në palen tjetër thot, unë duat gjykoj me kanonin, thot, kërkoj fali, unë largoj për këtu për njere. Po mujme marrë me men, ku aty grumbullohen dy palë burra të dy familje, ndërsa e plesnojnë fatin gruja të ose dy trive. Unë të them, në momentin kur në botë thirje, vinë bashkësi islame, thonë, kanë marrë do pleq, edhe unë i thonë, për qëfar kanë marrë ata pleq? Po kanë me pleqnun këtë problematikë, me qëka e pleqnun ata, me kanonë, me thotë, atërë, të lutëm, unë së marë pjesë. Nuk muaj unë, nuk muaj me pranu një gjykim të tilë, një gjykim prej një kanoni famkeqë cili ka shkaktu shumë problematika, deri sa ka 100 metoda tjera. Fatkesish nëse vazhdan edhe matutje. Nuk jemi kundër në ndërmjetësimit, të lutëm, mirë po, sot duhet të shfrytëzojmë instrumentet të cilat janë legjitime dhe të cilat janë të dobishme dhe janë koherente dhe i përgjigjen nevojave dhe rrethanave të kohës tonë. Hoq, mundala dhe të fenomenet tjera në shoqëni, fenomene duguri devijante, trit, problemet me përdorimin e lëndëve narkotike, problemet me
si themi me teknologjinë, me këtë trendet në shtatë të kohës, po shpeshherë që po kapën më shumë këto që janë devijante sa dobishme për shoqërinë. A janë ajshini si problemet maja, se po du me të rjek një paralele, e shumë një numër të malë, një numër i malë i trive, që sëtë frekuentojnë gjamit, sëtë shkojnë në gjyma, falen, edhe njëkosisht e kena një trend shumë të malë të trive që jënë përshëndrojnë konsumus të droga. Allah në arrujt, kjo është shumë shqetësu se narkomania është diçka shumë e rrezikshme që ne si prind të gjithë po frigohemi për fëmijët tonë, për faktin se sot ka rrezikshmëri të madhe, rrezikshmëria është e lartë, siguria nuk është në nivelin e duhur. Ne para një 3 viteve, afërsisht nëse zgaboj 2 apo 3 viteve, Bashkësia Islame e Kosovës ka pranuar prej Ministrisë Punëve të Brendshme një bashkëpunim ku ne kemi pranu ca statistika dhe jemi pasaj ditën e gjymo, kemi ligjeru dhe kemi bothirje që prindrit, familjet tjenë sy hapur kunder rrugës narkomanis dhe aty statistikat të regojnë se në për oboret e shkollave filore dhe shkollave të mesme ka asi dilera, asi njerës të ligë që janë armisht më të majtë këti vendi, janë armisht më të majtë liris tonë, janë armisht më të majtë të gjakut të derdhur të dëshmorëve tonë, janë armisht më të majtë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, janë armisht më të majtë të armërisë të këti vendi, krejt aty në brezave dhe gjeneratave që kanë derdhë mund të madhë, por me qenë unë pranjuve se të shkelzeni nderuar në liri e të realizojmë emisionet tila, ata janë armisht më të majtë. Ata e në armiku mëj madh edhe sësa ata të cilët natën edhe ditën punoj kunder interesat të këti vendit. Nga se si ka mundësi dikush i cili e fletë gjuhën tonë, gjuhën Shqipe, si ka mundësi aji cili e ka lëkurën tonë, sot të shetë drogë fëmive tonë. Oshtë shumë rëzikshme. Prandaj, kësha dashtë të bëj një thirje nëse dikush din që dikush është i zhytur në këto ujra, dhe i helmon fëmijët ton, ta denoncon, nuk ka shpërblim dhe sevap më të madh të Zoti, se sa me denoncu në shtet një diler të drogës. Nuk ka. Dhe nuk ka armik më të madh në këtë nënqill se ai i cili e shet drogën fëmijëve ton. Zoti na i rujt fëmijët, se është shumë rrezik i madh. E kemi bën një dokumentar në ulëmtim para pak kohe, po është shumë shqetësuese si dukuri. Në moshën 9 vjeçare kemi raste kur janë raportuar në polici që janë konsumues droga. Ta kemi pas të konfirmuar edhe prej policisë. Çka duhet me bë hoj në këtë drejtim? A e shë si një problem që shoqënia nuk e ka guximin me luftu këta, a janë problemet e institucionet e sigurisë, a unë ndoshta edukimia, qësh duhet me jo qas këti helmimi të generatav treja? Nuk mundemi shkelsen, nuk mundemi krejt përgjësin të atribojnë institucioneve të sigurisë. Sigurisht ata janë akter, pre akterëve kryesor, po prapë këthejmë të këfamilja. Baza fillan nga familja. Kur unë si prind me gruan time duhet kujdesim për fëmijët e mi. Unë duhet të di ku shkojnë ata. Unë duhet të di nëse ata kanë të holla. Ku po i hargjojnë të hollat. Gjyshet tona, ndashta kjo pak edhe t'inglën që sharak e mirë, po gjyshet tona kanë pas virtytet larta. Kanë pas virtytet larta. Gjyshet tona në kanë eduku që kur kanë ardhë fëmija në shpe, me njëheri kanë kontrolu gjepat atyre. Qka kanë gjepa? Se ajo e ka ditë fëmijt kanë dalë pe shpis, qëfar kanë pas në gjepa? Po kur kanë anë nga rruga 2 orë, 3 orë, 5 orë, s'ka ditë qka kanë gjepa. Pse sot print nuk e kontrolojnë, po, nuk e kontrolojnë fëmijin e tyre. E trit, adoleshentet,
kur vin tek shtëpia. Me u kontrollu telefonin, me u kontrollu shoqrin, me kën po shoqrohen, ku po shkojnë, ku po rrin. Momentin kur një i ri apo një i re vjen pas orës 10 natës, unë mendoj që çdo prind duhet më njëherë të alarmohet. Ku ishe? Me kënd ishe? Ku keni qëndru deri tani? Në atë vend, në ato hapësira, çka ka aty? Nuk po them të izolohemi, mirë po po them të kemi vigjilencë edhe të kemi kujdes. Familja duhet nga familja të fillon çdo gjë. Ma e leta është të atribojmë fajin institucioneve të sigurisë. Po, institucionet të sigurisë i kanë mekanizmat e veta. Nuk janë vetëm institucionet të sigurisë, është edhe shkolla. Mirë po shkelzen, fillon çdo gjë nga familja. Zoti më ndërshëm Kur'an thotë, ruajeni veten dhe familjen tuaj. Kujdesu për veten dhe familjen tuaj. Prindrit janë kujdestar të parë. Deri sa fëmija të arrin moshën e duhur, që është i vetëdijshëm, çaj e din që ato janë elemente që i shkaktojnë dëm. Janë të dëmshme. Prandaj kemi shumë punë. Nëse nana, më le ta hapi edhe një shembull këtu. Ka që në pedagogjin islame, ka një regull thot, prindi duhet me eduku fëmin 20 vite para se të lindë. Tash kjo pak është e pakoptueshme, si ka mundësi 20 vite para se të lindë. Fëmija njëre duhet të lindë, të vijë në këtë jetë e pasaj të edukohet. Mm. E si ka mundësi 20 vite para se me lindë, kjo i bije që ai i cili pas 20 viteve do të jetë prind, ai do të jetë i edukum. Nëse ai a priori nuk është i edukum, si ka me edukuaj dikën kur bëhet prind, kur ai s'është i edukuar vet. Në të kaluarën edhe rreziku ka qenë më i vogël, se nuk fëmia në përlagje, në për rrethën, komunitetin çfarë kemi jetu, pak shumë pak ka mujt me u ekspozu në këto dukuri deviante. Tash duhet me ka përgjegjësia shumë më e lartë, ndoshta se sa ajo ku gjyshja ai ka kontrollu fëmit, se ka domethënie të madhe kjo, domethënë për me pas kujdesin ose për me telefonin më kontrollon ose më jashtin kryq që nuk mundesh me bë diçka ose nuk mundesh me vjedh dikon edhe ti me ardh edhe mos më hetu. Hoj, nëse flasum për këtë rinin, këtë gjendje ose këto dukuri që duken të gjitha në tretë të rritjes. A e shef edhe një problem tjetër shoqëror që është me problemi i shëndetit mendor. Apo duket që jemi ty pas të problemet të tila në ato që e shohëm për çdo ditë. Njerëz me temperament, njerëz që çdo ditë po shohëm në rrugë nështë me devimet të tila. Çka është të ndodhë? Ajo në qëtu krejtë, si të themi, elementet se cila nga pak, ndoshta që po qonë kënej, a jemi në një krizë kolektive se nuk po në ka hubë rruga në borë? Nuk dua të egzageroj, asë nuk dua të japi vetit drejtë tani të bëj ekspertin e gjithologit, mirë po stabiliteti mental. Jenë kontakt me shumë njerëz, jenë shumë ofër njerëzve dhe stabiliteti, i shef të dukuri. Stabiliteti mental, shëndetit mental është nuk ka gjë më i rëndësishëm nga se në munges të shëndetit mental, atërë gjë gjë është mongu. Sigurisht se ka shumë faktor që nëse vije deri tek një kriz, deri tek një problematike tilë, duen ekspert të flasin për këtë qashtje. Unë tani dua të fokusohem nga dimenzioni dhe aspekti i besimit në krijusin, sa është e rëndësishëm besim në krijusin dhe kultivimi i besimit në stabilitetin mental. Duke u nisur se njerëzit mund të kenë lloj-lloj pakënaqësi, aspekti ekonomik ndonjëherë e bën të veten, edhe njerëzit i bën edhe me përjetu gjendje të ronda edhe psiqike. Mirë po, kultivimi i besimit në Zotin një dhe lidhja e fuqishme me Zotin, ajo të bën pastaj me pas një farloj qëndrushmërie, me pas dorim, me pas karakterin e fuqishëm, nga se njeriu me diçka duhet me u lidh, nëse nuk lidhet me krijusin,
Gjithmonë njeriu ka nevojë të inkurajohet. Gjithmonë njeriu ka nevojë diku të ketë mbështetjen ku ai se Zoti e ka krijuar njeriu. Njeriu është një qenie emocionale që ne Zoti na ka krijuar me ndjenja dhe me emocione. Ne nuk mund të jemi të ftoft pa ndjenja. Thehemi shpirtërisht, lëndohemi, gëzohemi, hidhrohemi. Kto janë natyrshmëria jon, ashtu Zoti na ka kriju. Dhe për me qenë të fort në rrethana të ndryshme, atëre nevojitet një lidhje. Dhe lidhja më stabile që të ndihmon që në rrethana të tilla të kesh karakter, është kjo lidhje vertikale mes robit dhe Zotit. Na e kemi përjetuar para 25 viteve luftën. E kam pa tani para pak javëve, po nuk e dija mundesh me më ndihmu, nuk e di sakt, a ishte fjala diku për një prej masakrave në Drenic, apo diku në Shtimje, a i plaku cilin ja këshin vra 4 djemë. Po. Dhe me të vërtet, është për të habit, se si a i arriti me jap vetit gajret, me i bo bal krejt atyre sprovave, atyre sfidave, dhe me vazhdu jetën edhe për plot 25 vite me krejt ato vujtje. Adin, masakra po Klekut, nëse zgaboj, po, po, ne krejt. Patëm një dhe tash ti paramende, këtë zotri, zotë e rujt, këtë agjen, e kanë bajt diqka. Nuk është e letë, 4 djem, ja kanë masakru, agresoria, armiku, dhe aj e ka gjetë forcen, me imbledh me të ti si të të populli, me imbledh ata një pa ato mbesa, të djegur, të shkatrum, me gjithë forcen, me vazhdu jetën, por me jetu dhe 25 vite, po 4 djemë të ti. Dhe prapë po du me thënë, se lidhja vertikale me kryusin është shumë e foqishme. Shiqo, a është për të habit gjendja e atyre njerëzve në gazë, qëfar i dojnë të përjetu? Që ma shumë se 6 muaj, ajo luftët mërshme. E po, qëfar po imban ata njerëz mos me lëshu vendin e tyre dhe me ikë? Imban lidhja vertikale me Zotin, me kryusin. Do të me pas një moral, një karakter, një etikat fëqishëm, për mos më udërzu për balë sfideve tjetës. Për ndyshe, jeta do të na balafaqon të gjithve me lloj-lloj sfida. Jeta nuk na mëshiron. Mirë po, jemi na ata të cilët mendimin e Zotit e mëshirojmë pastaj veten, në mëshiron Zoti, gjejmë kurajën, gjejmë motivin, për atë si thet populli kur të rrëzohesh, e gjen forcën më ngrit. Bashkë më fort. Më ngrit. Hoqë po të më nalë edhe të dy tema, para më se me përfundu. Një iniciativë për një parti tre të prirë nga Hoxhallartë, Parti Islame. Në Kosovë, me sa kom po në media, e ke kundërshtu. A ka iniciativat tila? Ka pas një iniciativë. Se di, s'kam dhe gjo, ja. Unë e mendoj prap për e konfirmojët. Ja, nuk ka nevoj të ketë, në Kosovë nuk ka nevoj të ketë parti me ngjyrime fetare. Kjo është mendim jem i prerë dhe mendoj që shumica hoxhallarëve kështu mendojnë. S'kemi arsy se ne partit jënë tonët, antarët e partive cila do të qofshën, këtë jënë vëzër dhe motrat tona. Pse ne do të kemi një parti me ngjyrime fetare? Ska arsy. Edukata fetare në për shkolla, hoqë. A e ndihmon? Po, i ndihmon këto procese. Bashkësia Islame ka qenë shumë e zeshme, prej pas luftës, dhe Bashkësia Islame e Kosovës, tani nuk jam kompetent të flasë, mirë po, pasi që jam punëtori të tyre, kam informacion, Bashkësia Islame e Kosovës ka kadrin e duhur, ka ekspertizën e duhur, plan programet nuk mungojnë, mirë po, sigurisht që kur të vjen koha dhe momenti, në bashkëpunim me organet përkatëse, do të formohen edhe ato plan programet e duhura. Është gabim shkëtzen se vetëm dy shtete në Evropë janë të vetmet që nuk mësohet edukata fetare në shkollat publike, Shqipëria dhe Kosova, në tërë Evropën. Vetëm këto dy shtete jonë. Në barë Evropën nuk ka shtetë në Evropë që nuk mësohet edukata fetare në shkollat publike. Dhe ajo është lëndë alternative. Pse mendon, Hoxh, që nuk...
nuk lejohet. Unë mendoj që është influencë e ndërkombëtare, jo, është nuk më marr mendje. Ja, shtetet tonë. Unë mendoj që ne frigomi për vetvetes. Kështu unë kështu në Kosovë kështu e akceptoj. Ne frigomi nga vetja. Gabimi më i madh është njeriu mu frigu nga vetja. Gabimi më i madh është me mohu njeriu një pjesë të identitetit të tij. Të lutem shkelzen. Kur NATO-ja e ka bombardu ushtrin famkeqe të Miloševićit për gjenocidin dhe krimin që e ka bot mbini, a nuk e ka dit bota në Kosovë ne cilit besimi takojmë, a kemi gjamia, apo s'kemi gjamia, a kemi medrese, apo s'kemi medrese, do thonë, gabimi më i madhë është kur ne frigohemi nga vetja. Hoxh, e nisëm për duke qenë të prekun dhe të rënditun prej rastet e vrasjeve të grave. Për fund, kisha dash një mesazh. Një mesazh për gjithë ata që edhe kur po vriten gratë, po kanë para gjykime. Mesazhi im është se të gjithë ne jemi fëmit e një nane, të gjithë paremisht kemi motra, të gjithë kemi vajza, dhe paramendoje vetën ti, nëse ti kemi u vu në provim, sikur një familje, sikur se familja u kella para 2-3 dite, apo ajo familja e nderume e Ferizajt. Dhe nëse ne do të nisemi shumë thjesht nga vetvetja jon, atëherë kjo është mënyra më e duhur për ta ndalë veten. Nisu prej vetës. A ke dëshirë ti me bart një problem të tillë? Hoq, faleminderit shumë. Respekti. Ke knasi, po besoj që kemi rri me dhënë një mesazh në këtë për këto dukuri që na shqetësojnë gjithë shoqit. Faleminderit. Faleminderit. Kritika adresohen edhe ndaj opozitës. Me një qeveri arrogante, me një qeveri të shafa. Kësha në kush i vjen spital, thot i poshtë të rëmjës i nëtë. Nuk e partia e verë. Në në që din komarana jo kune mova. Në të me kanë Abdullah Hoti në një partit të leqën nga të mjerë.